Hej, këtu jena muze, edhe këto ka shumë pasqyra dhe shumë vene që mundëm me vizitu. Dhe ta shko shkojna me të vene i parta pëqyra. Po, këtu e si një të vene, që të da shkirlive. A e mërini? Që këtu e shkojnë shkojnë. Dhe këtu e mërini të më një marë, që një marë për të mëta. Si më po më këtu. Qa është veni tjetër? O, veni tjetër! Si ka shqit! O, kuku! A, e të kështu, qa ka të kjo veni tjetër? Ajde, veni tjetër! O, kuku! Kukit nështë, jitë veni kuku, shumë pas qyte. Gjedi nështë, që nështë vëjta ljunë? Këtë nëse këtyra nështë. Sí.